Në prag të fushatës elektorale nisin rrjedhjet në kampin e Partisë Socialiste, pas zyrtarizimit të kandidatit socialist Benet Beci dhe listës së Këshillit Bashkiak për zgjedhjet vendore të 14 majit, në Shkodër ka nisur përplasjet e para me socialistëve, të cilët kanë dalë kundër mënyrës se si drejtojnë zyrtarët e lartë të qeverisë. Antarja e Këshillit Bashkiak në Shkodër, Tereze Brigja, në një mesazh të dërguar kolegëve të saj, deklaron largimin dhe dënon politikat që socialistët kanë ndjekur ndaj zonës së Dukagjinit në Shkodër, si dhe hedhposhë sjelljet e bëra nga mazhoranca socialiste ndaj Besimit Katolik. Ju bëj me dije se largohem nga PS Shkodrës, të cilën e drejton ignoranca dhe mediokriteti, përfshi këtu edhe deputet apo ish deputet. Kjo nuk është partia për të cilën kam kontribuar prej vitesh. Unë jam Dukagjinës edhe ndihem krenare për vendlindjen dhe prej ardhjen time. PS Shkodrës i ka përbuz dhe masakruar Dukagjinësit, duke i lënë pa rrugë, pa drita dhe pa shërbimet minimale, me qëllim që ata të largohen nga trojet e veta e të shpërndahen në përbot, ku kanë morale apo fytyrë drejtuesit e PS Shkodër të kërkojnë votat e katolikët e Shkodrës, kur ignorojnë dhe tallen me besimin e tyre. Shkodra nuk është një tufë delesh që bariu idiotë çon ku ti doj qefi. Më herët kreu i Partisë Socialiste në Rubik Paltushaj dha dorëheqjen pas rikandidimit të Ndres Dedajt për një mandat të tretë. Tushaj deklaroi se Dedaj bën fushat me persona me precedent penal, si dhe njoftoi se për zgjedhjet e 14 majit mbështet kandidatin e koalicionit Bashkë Fitojmë Albert Mëlyshin.